Pritshmëritë e kanë të mëdha apo janë? Gjeste që i si lojtar i ri nuk e përkojnë që ato që ka bu Jamal që ka bu Messi. Amon TikTok Jamali është më i fortë. Te kush? TikTok. Po, në TikTok, po. E ke bo në Messi në TikTok ti. Se ke po, veç ka i ke po, ka i kalën krejt. Për çfarë po tham Jamali më i fortë po, TikTok. Qyre, lojtar ma të disiplinum. Lojtar ma të të edukum. Ma të thjesht. Lojtar ma të thjesht. Nuk e mujtë dhe nuk është problem me ardhë në kohë gjatë sikur Messi. I kemi bo na ziso vjet me radhë çfarë ndërhyrjesh kanë bo në të edhe nëse ma gjen veç një herë që ka reagu ose që i ka kthy ndonjë lojtar ose që i ka kthy ndonjë referi me me kritiku ose me i thonë diçka, atëherë unë asnjëherë domethënë ajo ka bo Messin lojtar të madh. Ai e ka kqyr punën e vet, ka punu. Kur as nuk ka ditë me stimulu, përkundrazi, përkundrazi ka pas shumë ndërhyrje të ashpra dhe ai prap ka vazhdu, prap ka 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 qëndru me pas atyre ndërhyrje. Domethënë kjo e bën. Veç thanë se është djali i keq. E bën madhështor pa diskutim. Thanë se është djali i keq. Djali i keq është se për ata që e dojnë Ronaldon. Unë e kuptoj. Është jo ka shumë zemra të tjerë. Është djali i keq se ku po ku po prek ai po lulëzon, ai tjetri i tyne nuk po mundet. Fatkeqësisht ju kanë shpërthy gumat atij tjetrit. S'po mundet. Ne i kemi grahë me turës. E që dhe mosha Cila moshë? E Ronaldos është pak ma e vjetër se Messi. Dy vjet. Pa ka diferencë, drejt. Dy. A mo Ronaldo ka qenë një moshë, në Evropian, në Evropian ka qenë një moshë ma të re. Nuk ka qenë me këto vjet në Evropian. Po edhe atëherë ka lujt shumë do. Po edhe në botërorin, edhe në botërorin para 4 vitesh. Në moshën e Messit tani. Që para 4 vite, para apet, e ka pas para 4 vite një farë shkëlqimi, e ka pas. E mosha aty në tanë ledhe po, që kema të se na ishin edhe në botëror, me shpejtësi, me forcë, me, me gjitha i pat, i pat humbë. Kombëtari i Anglisë, farë moshe ko, pse se nalëshin ata mas e ngurë ma të ri Messi, mas e ku kon vjet i vjetër. Jo, jo, krahasimi Ronaldo Messi, thash. Po jo, se s'krahasohet s'ka lidhje mosha, hajde me mosha, bile është desh me bo diçka pak. Pak u munu bile u desht. Pak ha? Messi me një kom lun që ka lu Ronaldo. Me një kom. Bile të majtën e ka të fort, veç djathtë me lun. Majtën e lidh. Veç djathtë me lun, majtën e lidh, krejt veç me djathtë. Me sa po e shoh, me sa është ke fillu tash pak a shumë me ndru favoritin Spanjën, ke fillu ma nuk Argentina, do më bo Leci 2.0 a? Jo, vetëm Messin le të Kur njet, kum kallzu, kum thonë Spanja Argentina janë finale, Messi nuk e fiton. Messi nuk e fiton, fatkeqësisht e luan kundra Spanjës.